Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare në Maqedoni, Mendu Thaçi, është takuar dje në Tiranë me Kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Në këtë takim, Thaçi dhe Rama kanë biseduar për çështje me rëndësi për shqiptarët, për zhvillimet e fundit politike në Maqedoni, Shqipëri dhe më gjërë, për procesin integrues të dy vendeve, si dhe për tema të tjera me interes të përbashkët. Kryetari Thaçi ka informuar Kryeministrin Shqiptar për situatën aktuale politike në vend, blokimin e proceseve integruese, si dhe për diskriminimin politik dhe ekonomik të shqiptarëve, gjë që ka varfruar skajshmërisht shqiptarët e Maqedonisë. Kryeministri Rama falënderoi kryetarin e PDSH-s për informatat burimore rreth zhvillimeve në Maqedoni, duke theksuar se qeveria e Shqipërisë ndjek me vëmendje të veçantë situatën aktuale politike në Maqedoni, thuhet në njoftimin e PDSH-s. Kushtohet se në këtë takim janë shkëmbyer mendime rreth zhvillimeve aktuale në vend dhe rajon, si dhe është rënë dakord që me kontakte të shpeshta të kontribuojë në çuarjen para të proceseve demokratike.